dhe 113 antar, të më thënë, familjar të fshatit, se më mund të iqim familjar, sepse ne mirë i të bashkë. Po, dafër, dhe të përfshi edhe të fshatrave tjerë. Dhe kjo ka qenë një sfidë të cilën ka qenë me të vërtetë vështirë për ta të kalu, përveç gjënave emocionale, ti je mundu me u sfidu edhe me gjëna tjera të ndryshme, sepse ka qenë një lloj stresi post-traumatik që fatkeqësisht nuk e kemi matë, as ne, as ndonjë institucion shëndetësor në Kosovë, se sa kemi përjetu. Unë besoj që ne e kemi të kalu në mënyrë, kemi menaxhuar atë lloj stresi për të ecur tutje. Në mënyrë natyrale. Në mënyrë natyrale, ndoshta ka qenë një lloj përkraje e njerëzve ndërmjet veti, që njerëz të ecin përpara dhe të kalojnë jetën me këtë lloj sfida për të ardhur në një furnizim pak më të mirë. Po nga tërë kjo tragedi, nga tërë kjo e kaluar, nuk keni as edhe një kujtim të vetëm. Pasi gjithçka. Fatkeqësisht çdo gjë është djegur jo vetëm fshatin tim, po në gjithë fshatrat e tjerë duke përfshi shtëpinë. Pastaj nuk kemi kujtime, sidomos fotografi të ndryshme, disa janë, mirë po ato kujtime të fëmijërisë nuk i kemi. Jo vetëm unë, por gjithë ata që kanë qenë pjesë e kësaj. Në çfarë moshe? Unë kam qenë moshën 9 vjeçare. 9 vjeçare atë. Në moshën 10 vjeçare kam bërë si refugjat në Shqipëri. Si e ke përjetu, si ka qenë koha jote në tërë tër ato ditë të vështira, dheri sa keni përfundu në Shqipëri, në Maqedoni, pastaj në Shëba? Atëherë është vështirë me u përshkrua dhe shumë me fjalë, ka qenë një kaos, cilën ti e kalon një lloj plage të pa shlyrë në sistemin tonë nervor, apo në zemër, apo çka do lloj që mundesh me e thonë. Janë disa memorje të cilat ti nuk mundesh me i harru, memorje të cilat kujtohen ndoshta edhe gjatë kalimit të asaj rrugës, se ndoshta sa herë që shkon në Shqipëri, fatmirësisht tash e kemi rrugën e re. Po. Mirë po edhe atë pjesën e lumit që ti e ke kalu bashkë me fshatarët e tu në kom për të mbijetu pas asaj masakre, çdo herë është e kujtueshme, jo vetëm të unë, por të gjithë të tjerët. Kështu që ka qenë një sfidë e cilën ty të përcjell gjatë gjithë jetës. Në një moment të caktuar ti ndalesh dhe mendon që njëri duhet të reflektohet dhe se si mund të ndryshohet jetën për të mirë, që ato momente të hidhura që ti t'i kalosh në momente sfiduese, të ngritesh në aspektin emocional sidomos, dhe për të thyer bariera më të mëdha, siç është për shembull ndoshta kjo që ti don të ngritesh në aspektin profesional, dikush mund të ngritet në aspektin financiar, dikush mund të ngritet në aspektin intelektual. Pa pas këto bariera, pa qenë këto vështirësi, ndoshta edhe nuk mundeshin ti i kalojmë këto tjera të cilat kanë qenë më të vogla se sa ajo që ti i humb antarët tuaj të familjes. Këto momente kanë qenë të rënda për gjithë ne, duke marrë faktin që ne kemi qenë gjithë të rinj, në mbrëmje në moshën 12 vjeç, në gjithë kushërinë mia apo bashkëfshatar, të cilat jemi mundu me i përkrahë njëri tjetrin dhe për të mbrim majet të suksesit, se cili në rrugën e vetë. Në thonë, se cili s'ka mund të bëhe doktor, apo inxinjer, apo avokat, se cili ka qenë profesionist i lojt vetë. Kontakti fundit me babajin? Ka qenë në datën 24 mars në vitin 1999. Atëherë ka qenë momenti i fundit dhe... Po, prej asë një momentit ne nuk kemi takuar më. Dërsa dhe pas lufta ka qenë një sfit tjetër, pasi nga ajo... që është një prej masakrave më të mëdha që ka ndodhë në Kosovë, shumë mbetën të zhdukur, nuk dije për fatin e tyre dhe është dashur 4 herë të rivaroset prindi juaj, cila ka qenë arsyja që ka qenë tër një traumë tjetër e dytë pas asaj që...